Fundi i muajit prill ka rikthyer rreshtjet e dëborës në disa zona të vendit. Dardha dhe fshatrat e tjerë malore të qarkut të Korçës po përballen me një situatë pazakontë të motit në këtë periudhë pranverë. Rënja e temperaturave deri në minus 3 gradë Celsius ka sjell probleme me dru frutorët si qershia, dardha apo molla, por dëbora dëmtoi edhe të mbjellat e stinës. Konkretisht në të gjitha pemët që kanë çelur, të të mjellat që janë mjell është shkaktuar dëmë. Nuk besoj se kanë shkaktuar dëmë, sepse temperaturat që kanë qenë nuk kanë qenë nën minus 3.8 gradë, të cilat sillin dëmtime në lulen e pemëve frutore. Në qoftë se do të zbresin nën minus 3.8 gradë, do shohim se dëmë mund të ndodhin në pemët frutore. E marta ka gdhirë me ngrica edhe në verilindje të vendit. Dëbora mbuloj zonat mbi 500 metra mbi nivelin e detit në Bulqizë e Dibër. Edhe këtu temperaturat kanë rënë ndjeshëm duke rrezikuar bimësinë, veçanërisht frutikulturën. Specialistët e bujqësisë thonë se nëse temperaturat vazhdojnë të bien, mund të përsëritet situata e një viti më parë, sidomos për pemtorët.